Mish mirë se po takohemi në Zgjohu, prudhem të gazetës Infokus, ku sonte do të jemi me plot emocione, surpriza, histori të dëmshme. E sonte me mua kam ndjenjë të kem një nga aktorët më të dashur atë publikut shqiptar, Arjola Demiri. Arjola, faleminderit që pranove ftesën të jesh pjesë e programit Zgjohu. Faleminderit edhe kënaqësi. Arjola, do me thonë, ne dim që gjatë jetës kemi shumë vështirësi, sfida dhe ty të kemi sonte këtu për të shërbyer si më tepër gjithë shqiptarët, se dim që ke kaluar mjaft shumë sfida. Kam një jetë larmishme, me ngjyra, ulje ngritje, po mendoj paka shumë është jeta e çdo shqiptare, e çdo gruaje shqiptare në përgjithësi. Po mirë, është për të admiruar guximi yt për me ngrit zonën dhe forca që e ke gjetur përmjet të kalu gjithë ato sfida. Ndërsa i kom pas edhe momentet e mia ku unë nuk kom pas zonë, ku ndoshta unë jam kon ghost, si një hije që ndoshta edhe pse kom ekzistu, nuk jam vënë re, nuk jam dëgju, ka pas edhe nga këto momente. Po, si që është edhe kjo Zgjohu, zëri brendshëm, edhe kur ti e dënë vetën, ose kur ti e me dënë vetën, ndoshta në një lartësi që tjerët nuk të mendojnë ty, dhe ti duke luftu, për me arrit zonin tënë të brëndshëm, edhe mu bo zoni jo të brëndshëm, mu bo edhe jashtëm, edhe ndoshta kjo ka një edhe prej forcave matë mdoja të mijat. Sepse e kom po vetën, e kom po vetën ndoshta në këtë moment që jam tani jo, ndoshta pak ma poshtë, po gjithmonë e kom po vetën në ndrat e mija, në zonin tëm të brëndshëm, diku shumë lartë. Kam shku shumë shpesh nga atëherë kam qenë duke jetu në Beramcur, shumë shpesh e kam marrë autobusin edhe kam bo tropoj Tiranë për me shku me bo audicione, për me mujt me kap të pakten edhe një rol ndoshta edhe si figurante. Nuk pretendoja shumë, erdhë një moment që thësha vetëm të kapi diçka që njerëz të më vëjnë re edhe pastaj ma e madhja ka me ardhë rrugës. Edhe aty ka qenë edhe zhgënjimi jemi parë me profesionin, sepse shkoja, merja pjesë në audicion, nuk pranohesha dhe fillon një nënvlerësim edhe i vetës tënde, i talentit tënde, që ndështa ti e din që e ke një talent, ti e di që e ke një pasion, edhe kur këta komponent bëhen bashk, dëshira, pasioni, talenti, ti mundesh me konë shumë e mirë në ato që bënë. Edhe aty nisi pak zhvlerësimi i vetës, edhe po mendoj, janë ca kleçka që në momentin që ti je duke ra, po kur nuk je rritë tamam, ose kur nuk i beso vetës në 100%, atër ti fillo me ra poshtë. Edhe kjo ka qenë një periudhë zhgënjime ndaj profesionit edhe vështirësi shumë e madhe për të rikthy, ndoshta aty ku e kam lënë. Unë gjithmonë i parashtroj pyetje që ato janë duke na pa disa vajza të reja edhe prej tyre kanë me marrë forcë edhe kura ajo. Po ndalem pak te periudha e divorcit, se e dim që procesi i divorcit në Kosovë, Shqipëni është proces shumë i vështirë, për shkak të paragjykimeve që na bohen. Sa e ke pas të vështirë të këtë proces? Mendoj që ndoshta për çdo çift, pavarësisht nga ku anon gabimi ose çalon marrëdhënia, unë mendoj që çdo ndarje është e dhëmshme, dhe sidomos kur ti ke edhe fëmijë në mes, sepse automatikisht fëmijët bëhen si një top futbolli ose top basketbolli që vendoset mes të fushës, edhe dy skuadrat luftojnë cili me fitu topin, cili me fitu lojan. Ndërkohë që unë e shof shumë atëthjesht, ndoshta e kom pa shumë atëthjesht, që ndoshta kom mendu që kur të ndona, mos marveshjet kanë mu sheshu, sepse ki me parën për një kom vështrimi tjetër. Po mendoj që për çdo kënd është e vështirë, është e vështirë me marrë vetën, është e vështirë me janis jetës, jetojmë në një vënd ku
femrat nuk e kanë as pak të letjen femra, edhe ka njëherë më duket punë, dhe me thonë me kanë femën o punë burrash, se femrat shqiptare janë multitasking, bojnë gjithë shka, bojnë punë të burrave, bojnë punë të grave, i bojnë tëna punë për gjithësi kur ju takon, ose kur nuk kanë dikon me indimu. Nona tona janë gra shumë të forta, femrat shqiptare në përgjithësi janë femrat shumë të forta, janë femrat që edhe në qofse nuk e kanë independencën ekonomike, pavarësinë ekonomike, kanë pavarësit plot edhe pushtet plot, sepse bojnë ndoshta edhe të pa munduren për familjen, duke në katropoja e thonë mushkyn katër rënd, në kuptimin që me i bo edhe 4-5 punë për një hersh. Është e vështirë sa të jesh femër në Shqipëri, është shumë e vështirë. E sidomos, kur je nën e vetme, edhe ndoshta po përkraje. Mirë, po për me undo, në di që është do, është një lloj guximi për me marrë atë vendim jetën tënde. Është pak edhe mshme që tek ne ende nuk e kanë këtë guxim vajzat. Ende janë në gjendje me duru, presionin psiqik, ndoshta dhe dhunë, po shkoj te ajo më e keqja, edhe nuk e kanë guximin me ngri zonën e tyre, edhe fundja me marr vendimin më të mirën që duhet për jetën e tyre. Të jemi realist, jemi akoma një popull i varfër. Ndoshta familjarët nuk munden me suportu mentalitetin, një. Ndoshta nuk munden me suportu ekonomikisht, dë. Na si shqiptarë, si jena, jena mësu me i sforcu gjanat, mu përpjek deri në maksimum, ku nuk ban ma, dhe me thonë, me i qu gjanat edhe për te limitit mendor, shpirtëror, me luftu. Kur vesh një mardhonje nuk shkon, nuk ka dialog, nuk ka bashk bisedim, ndoshta nuk ka respekt, sepse tëna tjera të vinë shkak pasoje këtyne, se një njeri që ka respekt për ty të dënë, një njeri që të respekton, mendon për ty si për vete. Dhe kur kjo mungon partneritet dhe fokuset si të partnerit ose të partnerës ndahen në dy kaje të ndryshme, ti manë këtë lidhje vetëm nuk ke pse sforcohesh, po deri sa ti t'ja bosh qartë vetës që çka është ka i mungon kësaj marrëdhënie, sepse shpeshherë une, kur kthejna mrapa dhe mendoj, une për shembull gja isha shumë gabime të vetja jeme dhe u mundojsha me i përmirësu, ose gja isha shumë boshleshe tek partneri dhe kisha shef që me i rregullu, që raporti mos me dështu, është shumë e vështirë mas i ke ndërtu gjitha të andra, gjitha të dëshira, dhe ti e shef jetën tonë dhe me partnerin tonë për te 2-3 viteve, për te 10 viteve, ti ndoshta e shef jetën me partnerin tonë deri në vdekje, dhe kur ty vetëm ato andra të thehen, dhe tu kthehesh mrapa dhe mendo çfarë nuk ka funksionu, ose ku rritesh edhe zhvillosh, sa shumë e rëndësishme me e dosht vetën ma shumë se sa e donë partnerin, është shumë e rëndësishme me e vlerësu vetën më shumë se sa e vlerëson partnerin, se në momentin që e një vetën dhe vlerëson vetën, më ndej e ke shumë të letë me gjithë që qëfar nuk po funksionon, po kur ti nuk je sigurt në vetë vetë, se unë shpesher, e them me sinceritet plot, nuk jem kone sigurt në vetë vetë, nuk e kom dasht vetën më shumë se sa e kom dasht partnerin, edhe nuk e kom vlerësu vetën më shumë se sa e kom vlerësu partnerin, dhe kur kthejnë ata ne, me këtë pjekuri që e kam, me këto vite eksperiencë pas ndarjes, me gjitha të përpjekje dhe sakrifica që une i kom bo pikës pari për vetën teme dhe për familjen teme, e mendoj shumë thjesht. Ndoshta nëse do kisha pas këtë pjekuri, shpirtnisht do ta kisha vujt, menderisht do ta kisha vujt. Ndoshta nuk do isha thellu për me analizu çfarë funksionoi dhe çfarë nuk funksionoi. Po kur je re, janë dhe gjana që ti nuk i përcakto dot. Ti nisesh me qëllimin e mirë që me zgjat, nuk zgjat. Dhe kur nuk zgjat, ti shkon dhe e fundos vetën, sepse prirësh me gjithë defektet e vetja jote, çfarë nuk funksionoi.
çfarë do kisha bë më mirë, if të në kohës, edhe se ndoshta. Edhe në përgjithësi nuk kanë formula, po mendoj që në momentin e parë, që unë e kom vendosë me dashtë vetën, me çmu vetën, me ja ditë vlerat vetës, ndoshta është edhe qelë si ku une, jam qunë kam, edhe jam ringrit, edhe kom thonë, po, unë e blej, po, unë e meritoj, po, unë e duhe, po, unë e kom e arrit. Edhe kënë ndoshta është edhe qelë si suksesit tem, sepse kërë në pysin, po si ja ki dollë, se dhe unë jam të njëjtë atë kushte, unë krejtë qka ju thamë vajzave, ose nonave që janë në kushtet kur unë kom qenë para disa vjetëve, është që me qëtësu vetën, mos me ngarku, me ndjenjë fajt, me ndjenjë shumë të madhe përgjegjësie, ndoshta më të madhe edhe se sa unë mund të mbaj ose ato mund të mbajnë, është tepër e thjeshtë. E them shumë sinqerisht, nga ky kulltuk ku jam ul, nga ky kënd vështrim që kam për jetën, edhe për veten para 10 vjetëve, unë ish dashtë veç me ul veten, me qetësu, me marr veten me të mira, edhe me i thonë, si kom me ja dalë, kena me ja dalë, po duke qenë se jeta është shumë e vështirë dhe ti i friksohesh të ardhmes, i friksohesh qa ka me ndodhë nëse unë e hapi këtë dirë nesra, i friksohesh refuzimeve, qoftë marrëdhënie pune, qoftë marrëdhënie shoqërore, qoftë marrëdhënie me ambientin ku ti jeton, sepse ti, kur ndahesh, ti, thu, po më vjetë në turp me dalë, se tani kanë me mpytë, po më vjetë turp me dalë, se tani nështë ta që kanë me më thonë, se unë jam grue ndome, jo, nuk është e metë me kanë ndome, nuk është smundje me kanë ndome. Vendrasht nuk është, dhe të caktun me shpesh ishon edhe si gjuna. Nuk gjuna është fatkesi. Shiko, po ta thash, po ndjenja e mëshirës është ndjenja ma e lartë që ka njeri ju. Nëse analizo thellë, ndjenja e mëshirës, keqardhja, e njeri ju për njeri ju, është ndjenja ma e lartë. Po ti në ato momente nuk e shef si tjelë, ti e shef si nga rkesë, o ka ju vje gjuna, ju ka ju duk nga keshë, e din që ka shumë kompleksitet gjanash që të ndodhen kur ti e në qatë situatë. E masandej, kur e kalon, ringriesh, merë edhe bë një punë sa të e vogël, se na e kena manin me bë punë të mdhaja, pa janis me bë punën e vogël. Ndështëta ndryshimive, unën, edhe sot, në qofë se unë e jam pushim, unë e ngarkoj trunin tem, me shaj shumë gjana për një hersh, sa une sistemi tem jom të i bodom, trupit tem jom të i bodom. Njëri nuk du të me mëndu gjatë gjithë kohës ose overthinking, që shtom. Njëri veç du të me ardhë një moment, me qëtësu vetën, edhe me i dhonë advice vetës, me i dhonë vetëm këshila, jo me ngarku, me i bo trysni trupit tonë, nuk e mban. Do me thonë, overthinking është pjesa e veç shkatrimit njëri jotë. Për mu, kur unë e kom ditë tona pune, edhe nuk mendoj, funksionoj për mrekulli. Në momentin që jam pushim, fundjavën, edhe janise, mendoj, po si kur ta kisha bo qëto, po si qëto, a fëmijat e shkolla, së du mja bo nese, dhe engarkojmë vetën më shumë se sa duhet, nështë ta mërëna një ditë ose mërëna një jave, ajo është një farë vetë shkatrime, se du të mu mundu me komplimentu vetën, me dashtë vetën, me i fol vetës mirë. Na ulemi në kafe dhe unë e njësit të them ty sa e bukuri, sa fluk të bukra i kje, po rëzato ditë shka sot, busjeshja jo të është të mrekulueshme. Ndërko që na kur dalim para pasqyrës e i flasim vetës, nuk e kom që të cepsu një mirë, fluk janë kam rrinë katastrofë, së kam shko kur zhën, edhe trupi, edhe mendja, edhe shpirti e përthithin ato që ti e tu ja fol vetës. Dhe ndërko që unë e ty ti kom bo të na këto komplimente, ti ndështë ta prik tu, ki me shku tu u drejtu, edhe ki me fillu me pas një vetë ndjerë të jashtëzakonshëm. Edhe njëta gjën është me i fol vetës shumë mirë, s'ka nevoj me dalë para pasqyre, aty ku je, ki nevoj me çmu vetën, ki nevoj me dashtë vetën, pa ta shpredi kusht tjetër. E kur ta shpredi kusht tjetër, është një plus edhe maj madhë. Ama, suksesi i një femne,
në përgjithësi është më ullë me i folë vetës, me marë vetën me të mira, me dorët vetën. Ndoshta duket si term filozofik, po unë me filozofi nuk kam pik lidhje, edhe nuk e kam studiu në i herë, po ndoshta këto janë mësimet që unë e kam dzirë për vetës teme edhe për jetës teme, pik spare. Arjola, këto fjallë ka shë motivuës, unë jam shumë e lumë që kemi njësë këtë emision edhe që po motivohem. I shumë shumë janë motivuës, se ka njëherë këto janë thjesht ndoshta një analizë jetës teme që kulna e them që ka funksionu e që s'ka funksionu, e gjajt kleçken, e gjajt metën. Po pa ullë me u balafaqu me vetën tënde, nuk është e mundur me adalë. Sakë, në veç njëri ka njëherë luftë më të madhe e ka me vetën e ti. Kur arrinë të mi luftu me ndimet dhe tua, e kishëm të letë me luftu dhe me krejtë rritën. Nuk është ka të thënë një armi, kur më të madhe kam vetën time. Saktësisht. Arjola, kisha dashur me ndalë tek një pjesë tjetër, tek sfidat e tua pas divorcit. Sa e ke pas vështirë ti si nën, me menaxhu fëmijët, jetën edhe gjithçka që ty të ka rrethuar në ato momente? Është jashtëzakonisht e vështirë, se unë isha shoqet e mia që e kanë bashkëshortin, kanë motra e vëllezër, afër edhe. Nuk po flasë për periudhën kur kom qenë te mami. Se kur kom qenë te mami, ka qenë gjithçka shumë e lehtë, sepse mami për kujdesej me gatu, me i prit, me i përcjell, për në shkollë, o ka një ndim i jashtëzakonisht shumë e madhe, të dy prindrit e mi. Po i referohem periudhës kur jam këthy në Tiranë, edhe ma jemi bë bashkë edhe njëherë, mas një dy vitjesh shkëputje, e kemi marë shpinë tonë edhe kemi fillu me jetu si familje, sepse të mami, okej, është familja jeme e madhe, po me provu me jetu natë katër të bashkë. I ka pas sfidat e veta, sepse në mëngjes ngrisha me i qunë shkollë, e mandej unë nuk arria për me shku nga puna me i marë fëmit të shkolla, edhe për këto mu ka dasht me punësu dikant të familjes teme, për me shku me mi marë me mi shoqëru deri të shpia. Ka një periudhë shumë e vështirë, sepse edhe ekonomikisht nga njëherë disa gjëra bëhen pa përballueshme. Dhe mes karrierës fëmijëve, gjërave që kam pas me bë, ka qenë shumë e vështirë në fakt me i menaxhua. Duket sikur ka qenë e lehtë, po në fakt jo, sepse më ka dashur me ardhë me punu në Kosovë 3-4 ditë, edhe sot që jam këtu, pak për para se me ardhë, e kam fëmijë nëmër 1, fëmijë nëmër 2, fëmijë nëmër 3. Përmërsisht se tash janë matë rritun, janë matë përgjeshëm, sepse edhe janë mësu në një mosh shumë të vogël me kanë të përgjeshëm për veprimet që bajnë, për vendimet që marrin qoftë me lviz nga shpia me shku të shkolla, me lviz nga shpia me shku të kurset, po sigurisht që ka qenë shumë e vështirë gjatë gjithë kohë se ki zemën dorë. Jo po ma shtypë makina, si kur paranojat e nënës që janë, po me të vërtet ka qenë një periudhë shumë sfiduse, edhe ka njëherë mu ka dasht me i marrë edhe të puna, se më thonë që kena shef me ardhme të po, 3-4 mujtë të parë në Portokale kanë qenë prej mëgjesi, ndoshta, deri në darkë. Edhe ka najt me orë të tona duke më pri, deri sa shfaqja Portokalis në bërëke. Ka pas momente në orën 12, 12 e gjys, një të natës, mase une kom përfundu gjerimet, edhe mu ka dasht me i marrë me vete, me umësu edhe ata që puna nuk është heqe letë, edhe falë zotit kom fëmi shumë përgjeshëm, nështë edhe një mosh shumë atëri, po mendoj, shumë të vogël, janë ambientu me faktin që kom e mungu për orë tona në shpi, janë ambientu me faktin që nështë ta kom e mungu edhe 3-4 ditë përshka gjërimeve edhe gjëvendosjes teme nga Tirana në Prishtinë, për me bo emisionin, serialin e tjerë, dhe kanë marë përgjësi shumë atë mdoja se sa ju takojnë, edhe kanë najtë me 3-4 ditë vetëm po prezencën teme, sigurisht që kam pasë thash të ofermen teme të punësume tezen,
për me ju night offer, me ju bo me hunger, dhe me qenë afërtyre pjesën matë madhe ditës. Cile ka qenë ajë momenti më i vështirë kur i ke lënë fëmijët, kur të kujtohesh, mërzitesh? Për shkak që sot është një aspekt i miq edhe nënat e ja kanë filluar punojnë, po kanë shumë të vështirë kur i lajnë fëmijët vet për shkak të angazhimeve të shumta që i kanë sot. Po, për shembull fëmijët e mi shpesh herë janë gjetur vetëm me praninë e njëri tjetrit në shtëpi. Edhe momenti më i vështirë gjithmonë është edhe vazhdon të jetë kur unë nuk jam momentalisht në shtëpi dhe njëri prej fëmijëve ka temperaturë. Kjo është një ndër momentet më të vështira që më bën më të fokusu edhe prej punës që jam të bo, edhe më bën me pas mendjen atje, trupin këtu, mos me funksionu. Gjithmonë ka me qenë kjo, ndërsta edhe kur të rritën e të bën më të ndaj se ona. Kjo është ajo ndjenja që ndina mas keshti, kur vetëm atë qojnë termometrin fotografi. Kjo është një prejnë. Kjo ndjenja më mësis që sa do që të rritët fëmija, pra që të dojnë të nga zemra nënë, si ndjenë këto laj situatash. Arjon, ne kemi shumë të rëndësishëm shëndetin mendor edhe të njerëzve, edhe në edukimin e tyre që mi ju të regu që pa marë për asy svidav që të i kiti, pra mundësh me adal njët. Ata ju mësumë ju pa juve më përgjësi që a jeni VIP, mendojnë që o t'i shakon si Arjola, ose o t'i shakon si kë, po ne di që edhe vetë të regove gjitha këto svida që i ke pas. Pa, sa ke pas të probleme me shëndetin mendor, sa ke pas probleme me angth, me depresion, dhe si ke të kalu ato faza? Kur jam këthy në tropoj, po mendoj viti 2014, viti 2014, viti 2015, edhe viti 2016, nështë ta janë konë vitet më të rënda psikologikisht për mua. Ta thash edhe parë, e kom rëndu veten aq shumë, me gjëna dhe përgjegjësi që nuk më kanë taku, me faje që nuk kanë qenë të mia, me pse e bëra, pse ma bëri, pse ndodhi, pse... Dhe me thënë, kjo pse, edhe jo pa shkak e thash që nuk duhesh me ngarku veten me faj, me përgjegjësi që ndoshta ato duhet mundo. Përgjegjësia ndohet, faji ndohet, gabimet ndohen. Edhe kom ngarku veten në një mënyrë të jashtëzakonshme, sa që shpesh herë kom përmend që kur kthena, më vjen kesh shumë për veten teme, sa kesh i kom bë unë vetes teme, unë Arjolës. Në qovë se mami ka ardhëm ka thonë, qobre që i ka jemë për i shtrati, mos rritën ditën ne, nuk jem kone vetëdijshme që jem kone depresion të thellë, nuk jem kone vetëdijshme që kom pas angët, sepse nuk flenë shajume, shpesh fëmarja mu marke, sepse nuk jem kone e vetëdijshme për komplet atë proces që jem kone të e kalu, e ndoshta nuk ka pas kur kushfaj përveçmeje, absolutisht, asë nuk ka pas faj ndomja, asë nuk ka pas faj vendi, ku jem konë për momentin, nuk ka pas kur kush faj përveç vetës teme. Une e kom smur vetën teme. Une e kom garku vetën teme me përgjegjësi, me faje, gabime, që nuk më kanë taku. Dhe, nëse më thu, si ndryshoj, ka ndryshu vetëm momentin që une jem pranute osa mirën. Do shta konë një pikë këthese për me fillu, me vlerësu vetën, me thonë, po, une funksionoj, une mund t'ja dalë, une mund punoj, une mund siguroj të ardhura për fëmijët e mi, une mund bëhem dikush i njëtë, une mund kem një emër, une mund kem një zë, që mund flasë edhe për veti, edhe për tjerat, une mund t'a bëj familjen temë e krenare, sepse ka dërdh mund e sakrificë në shkollimin temë, une e vlej, dhe në momentin që fillova me i fol vetës temë e mirë, edhe fillova me dashtë vetën, edhe fillova, filloj vetja jeme me më dukë shumë e bukur në pasqyrë. Ndoshta aji është momenti, edhe i këthesis, edhe i suksesit, edhe ndoshta aji është qelëse që une jam sot kjo që jam, që une kom rrugë për me bon karrierën teme, une kom rrugë për mu rritë, une kom rrugë për mu përmirësu, ama e di që në këto momente që po flasë për balë ti edhe për balë publiku që në ndjekë, e di që nështëta jam versioni maj mirë i vetës teme dhe në këtë mosh. Jam ajo që kom dashtë me kontë në heret, jam ajo që kom ndru me kontë në heret, jam një nane përkushtume,
jam një nën që mendoj 24/7 vetëm si e si që jo suksesi jam. Suksesi jam më I madh ka më qenë që unë të nxjerr fëmijë të pambarën jetë. Suksesi një nëne është kur nxjerr një fëmijë 16, 17, 17, 18, 18, që është mosha që ti mendon që ka mbaru adoleshenca edhe ka fillu mosha e pjekuris, une mendoj dhe punoj fort për ditën që do të pambarsoj fëmin tem ekonomikisht, qoftë 16, qoftë 17, sepse unë jam të ishty fëmit e mi me u pambarsu ekonomikisht, jo për me muhesh mu shofe me shpenzime, po sepse një fëmijë më pavarësuar ekonomikisht, është një fëmijë I suksesshëm. Edhe këto e bën një nënë të suksesshme, që ta pavarësoj fëmijën e vetë sa më shpejt, ekonomikisht, mënderisht, edhe mundo prej duke të shëmtut, po mundo prej hijes teme. Kjo mendoj që është fokus jem kryesor. As karriera jeme nuk është fokus kryesor, se sa jam të dashtë me luftu fort për talentet që kanë fëmijët e mi, edhe me I pavarësu ekonomikisht. Të kanë gja fëmijët? E dojnë aktrimet? E dojnë, po, e dojnë të tre. Helga Rubini e kanë pas një eksperiencë shumë të bukur në një film artistik shqiptar, me metrazh gjatë, Streja me sreve, ku Helga Rubini kanë role kryesore. Alesja, mandej, nuk e ka provu akoma, po është nga tre fëmijë, Alesja e din që dhe bëhet aktore, është e vetdijshme. Dhe ka një proces të jashtëzakonshëm me vetveten, me personazhet, me filmat, me njohurin, mbi teatrin, mbi filmat, mbi karakteret. Edhe, po, më gëzon, po, në të njëjtën kohë është edhe një sfidë, se ndoshta është një profesion shumë I vështirë që ndoshta nuk mund të ofrojë shumë çka ekonomikisht, se më varet edhe se si do e kesh fatin, më varet edhe se si, se gjysma e fatit tonë është puna, po gjysma tjetër është edhe publiku. Arjola, a ka diçka që të kam bitë peng njëtë, me thonë që të kësha këthy kohën brapa, veç edhe qëta të kësha bu? Po, është kjo që sa po fola. Mos me ingu prindrit, kur jam ikë në shkollë të lartë, për mos me bë punë tjetër, përveç se me studiua, do kisha dasht me punësu vete në atë periudhë, me mësu marrëdhënien teme me lekun, marrëdhënien teme, sepse sa më shpejt ti don me punu, mëson edhe shumë çka që ndoshta nuk I nevoj me mësu në një moshë shumë atë vonë, kur ti ndërkohë ke pas mundësin me mësu shumë ma herët. Edhe do kisha dasht me pambarsu vetën ekonomikisht shumë shpejt, edhe se jo, me pas një profesion dytë, përveç aktrimit. Se dhe kishme qenë profesioni I dytë? Po di, lidhet, ndoshta lidhet shumë me femrat, po ka të bëj me femrat, nuk ka rëndësi çka, po e di që shërbimi ndaj të bukrës edhe femrës, ndoshta kishme kanë profesioni jemi dytë. Se është shumë rëndësishme me gjithë diçka që ti e donë me bo. Ndoshta shumë herë njerëzit thonë, ta bëj këto se kjo sell shumë lek, ta bëj e mandej e gjojnë vetën depresionum, jo shumë të knashën, sepse në të njëjtën kohë nuk janë edhe të bo ato që ndoshta dëshirojnë, ose I frymëzon me kanë vetja ty në maj mirë, në atë pozicion ose në atë punë që e bëjnë. Arjur, para se me ka du të kë rubrika me bukur e këti emisione, rubrika të mundësh, unë pëndalëm edhe pak të Big Brother, me qenë si të keqe një prej banorëve. Si po duket këtë Big Brother në Kosovë, kësë sezonë, dhe na I bëj pak një krasem të vogël nga Big Brother I Shqipërisë dhe nga kënë në Kosovë? Sezonin e kaluar, me thonë, vërtetën, e kom djekë shumë pak Big Brotherin e Shqipërisë, kom djekë disa prajme, Big Brotherin e Kosovës, po mendoj vesh sa ka fillu, ama diçka që është shumë rëndësishme, është që kanë herë thëmë pse brej kanë fut tona këto natyra bashkë të kishin rujt dë edhe për vitin tjetër, sepse kanë fut një larmishmëri karakteresh, duken shumë bukur, janë shumë bukur gjithë banorët, edhe po mendoj që vetëm sa ka fillu, edhe akuma nuk I njofim, asna nuk I na përshtatës,
natyra njerëzore është më fokusuar te disa njerëz që i përngjojnë ose ka të përbashkëta me ta. Dhe mandej e njeh pjesën tjetër të shtëpisë kur fillon kur fillojnë me dalin pa me zonka, me sherre. Unë e ndjek me shumë dashamirësi, nuk i ndjeka shumë e gjykuë në fillim. Pastaj kur ti ndajmë edhe kush si ka, kush ka drejt, kush s'ka drejt, se na vdese me i dhonë drejt dikuje me my diko tjetër, po unë e shof me i sy pak ma mie, objektiv. Po presim pra dhe disa po, prime, edhe disa prime të një vëtoni, edhe t'jap komente. Arjola, po kalim të pjesa me bukur e këti emisioni, atë ku ne mundohemi të bëhemi një dorë e hekurt për dikot, ja lecojmë sa do pak gjendje në dikot, jemi të rubrikat të mundu, shë përgaditur nga gazetarja jonë Agnesa Smaljev. Në rrëfimin që do të ndjekim pas pak, është një nën vetushqyese, e cila pas shumë sakrificave ka arritur që të bëhet nën e baba për fëmijët e saj. Pas frymëzimit, motivit e mesazheve të forta që do të na përcjell, ne do të mundohemi që sa do pak t'ja bëjmë më të lehtë këtë rrugtim në rritjen e edukimin e fëmijëve të saj, pa i munguar asgjë përveç babait të tyre. Për t'i dhënë forcë e për t'i thënë se ti mundesh, do ta kemi këtu Arjola Demirin, po ashtu një nën vetushqyese që të ta surprizoj. Magi, është shumë knajsi që të njaf. Edhe, unë e marrë shumë frymëzim prej historisë tënde. E kom thonë e them që gratë shqiptare janë shumë të forta, mbajnë përgjegjësi shumë atë mëdhaja nga sa ju takon. Të përgëzoj për forcën, vullnetin, për me të i kalue sfidat, disfatat e jetës. Edhe uroj që fëmijët e tu të gëzojnë shëndet plot, e ti të gëzosh shëndet plot për me gëzu fëmijët e fëmijëve tu. Faleminderit. Lëmgoja. Është knajsi që të kom njoft, edhe ndoshta une kur kom pas ato sfidat e mia, problemet e mia, edhe kom taku gra si ti, edhe ja u kom një historinë e jetës që ndoshta e kanë pas shumë më të vështirë se sa e kom pas une. Edhe jam frymzu, edhe kom thonë që Zotë më falë që nështë ta kom bo bërgjë, edhe se ka një herë i thumë Zotit pse une, pse mua. Edhe krejtë qka une muj me të thonë ty është që ajo që ti se ki në dorë edhe nuk është në forcën edhe në vullnetin tënë, është që mos me ngarku vetën me ndjenjën e fajt ose me ndjenjën e një përgjegjësie që ndështë ty nuk takon, për i takon dikuj tjetër që ndështë na ka krijuë. Edhe për ne e ka shkrujt në momentin, une besoj në Zotë, besoj edhe ti besa fort në Zotë. Edhe mendoj që krejt historia jo në jetës është e shkru me diku. Ajo që ka ne në takon është me mënyra se si i përqasim në sfidat e jetës, mënyra se si përbalemi me disa fatkejsi ose me disa ndodhit jetës që ne ndryshojnë drejtimin, kohjen e andrave, mendimeve, që shna e kena mendu që kena me jetu jetën tonë. Ashtë artiste, sepse do të me aktru para fëmijëve. Fatkeqësisht, neve na ndajnë dy historit në tërëshme, do të thotë, ti jetu i rritë fëmit e ke cikë ma herët se qka, kurse unë fatkeqësisht, tashma një vit që ka ndru jetë, po tri vite de facto jam non, bab, i fëmive. Historia jonë është pak e dhimshme, ka fillu në shtatorë kur ka qenë edhe puna Covidit. Prej 5 shtatorit gjithë shka jona ka ndru. Sa e mi këthi prej ditit, kemi qenë Shqipëri, për njëherë ka pas një sërmë shoku edhe është identifiku me kancer moshkni. Edhe gjithmonë komendu edhe besoj që kom i adalë që jam një femën e fort edhe kemi fillu kitë vetë trajtimin, menagjimin, për krahje kemi pas
pak a shumë ma shumë prej shoshris, se sa prej familjar. Gjo që se cili që është svidun në një mënyrë ose tjetër, për, e kam fjallin për femrat në Kosovë për dhe në Shqipërinë nësaj, mentaliteti balkanik, shumë pak gjimë për kraje për familjarve. Nështë ka qenë edhe gabimi im, se kom mendu që ja dalë vetë krejt, po edhe kanë qenë rëthonat. E për me ndimu femrën, mu po më pëlqin këto vajzat e reja, që e kanë zgjithë që tim zgjohu, na dumi shumë me përkra njëna tjetërën. Dhe të edhe gazetartë më sti ofendoj, më zbona shumë feministe, që janë mashkuj se dhe këta kanë nana, kanë motra. Po dumi me përkra edhe mësë me këshur gjithmonë me gjithë fajtur femrën. Unda ose unda elda, së është me rëndësia, ja. Po me përkra se fëmija është fëmija, viktimë është fëmija. E vërtet, është duke qenë se na nuk kena politika ndihmuese, lehtësuese, për gratë që ndohen, për gratë që janë, që nuk kanë mundësi punësimi ose që fëmijët i kanë shumë të vegjël. Më vjen shumë keq për humbjen tënde. Edhe të kuptoj, pavarësisht që thash nuk e kena të njëjtën linjë jetë. Përgëzoj për grunë e fortë që je, për nanën e fortë që je, përgëzoj për sfidën që e ke bënë gjitha këto vite për me kapërcy dhe me shpresën që ti kime me shpëtu ma dashtonin tënë. Unë këtu kom një diçka shumë simbolike që shpresoj edhe në ditët në vazhdim edhe në intervistat në vazhdim populli, institucioni, bizneset private të kontribuojnë për gjitha nanat në nevoj. Shpresojmë, bitemi me shpresë. Shpresoj që në përmes kësaj interviste që e zhvillum bashkë, për me nda ndoshta më shumë zhona jetësore me njëna tjetërën, po edhe me publikun që në ndjek në përmes këti emisioni. Këtu e kom një dhuratë shumë simbolike për ty, dhe i bëj thirrje gjithve që po na ndjekin, bizneseve, njerëzve, që të investojnë edhe të kontribuojnë për gjitha nanat nevojë që do vinë edhe të lypin ndihmë tek emisioni Zgjohu. Oh how beautiful you Atëherë, për t'i këthemi Arjola në studio, ka shumë emocione, sinqeresht, nga njëherë ndje me vogël për balë, grave, ka shtë forta, cilat kanë histori t'ja i zakonshme, dhe jam shumë i lumtur që keni qenë dy zonja të vërteta dhe keni dhe një shambull t'ja i zakonshme të një gruaje të fort. Sa e që diqme është jeta, a i sa në ndajnë historit, a që dhe në bashkojnë se në fund fundit jena nana, në fund fundit në funditës, du të me i bo logarit se si me i bo fëmin ton të lumëtur, se si me i plëcu fëmin ton, se si me i ambush boshleqet cilat ndështa nuk arrim, po të pakten përpiqeme, edhe zonja Margi është një prej shumë grave dhe nanave që ka një sfidë me jetën sot, që ka një boshlek që ka disa pa mundësi që vinë shkaki politikave tona, që nuk ju vinë ndim familjeve në nevoj ose grave në nevoj, si që është edhe zonja Margi. E prekur, pa diskutim, por edhe e frymëzuar, edhe emocionuar prej historisë saj. Unë vetët veç me i uru shumë fatë edhe me i pasë fëmit me shëndetë edhe me i gëzu deri në fund jetës saj me shëndet edhe sukseset e tyre, se në fund fundit nanat, pavarësisht humbjeve që kena në jetë, ajo që na gëzon është fakti që na jetojmë për fëmijët tanë, jetojmë edhe firmojmë për ta. Arjola, sinqerisht falenderoj shumë për gjitha këto mesazhe kaq motivuese edhe që ishe sfonte me ne. Faleminderit shumë për ftesën, ishte kënaqësi. Atëherë të ndëruar shikues, pas shumë përzierje emocionash, ne ardhëm në fund të këtij emisioni. Unë fillimisht dua të falenderoj ekipën fantastike të emisionit, e cila ka punuar natë dhe që sonte t'ju sjell juve emocione kaq të bukura. Unë ju përshëndes mirëmbesh, shihemi në javën tjetër.